إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمداً عبده وحبيبه ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، vllazën shumë të nderuam dhe të jetë respektuam, gjitha falënderimet dhe tër lavdit i takojnë me drejt vetëm Allahut Dhul Xhelal. I lutëm dhe i përgjerohëm madhnisë ti që të na udhëzojnë në rrugën e ti, e mos të na zavendësoj me të tjerët, për të na falë, e të na letësan, e të na ngrit, e të na bashkan. Se kur jemi të bashkum, e kur të jemi pranë njëri tjetërit, nuk ka kush që mundet me na zbraps nga rruga dhe drejta ju. A kur jemi të përqam, e kur jemi njerëz që duhemi për interes, atëherë mund të na shpartallon çdo luhatje e çdo flladi dhe çdo tornadoje e cila vije si rezultat i gjunoheve dhe mëkateve tona. Prandaj, me plot kuptimin e fjalës, Allahu Xhalla Xhelaluhu ka thonë në Kur'an: وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالِكُمْ. Shqipi bjen, nëse ju nuk qëndrani aty ku ju po pretendoni, aty ku ju udhëzova une, aty ku të mirat e mija ja udhurova ju një duke i përjetu ato, atëherë thëtë Allahu Xhalla Xhelaluhu, dijeni se do t'ju zavendësoj me të tjertë të cilët nuk do të jenë sikur ju. E kjo nuk do të jenë sikur ju, kjo është fjalë e madhe e cila e përmbledh një kuptim të shumë dimensional. Prandaj që mos ta përjetojmë na këtë nënçmim prej Allahut si rezultat i bot kuptimeve tona të gabuame, si rezultat i egove tona, i kojtave tona, i ligësive dhe i pa drejtësive, se Allahu pa drejtësi nuk e dënë, atëherë ne duhet jemi shumë syqel që këto më të mira që ne ka dhonë Zoti, këto mundet edhe me na i marë. Ja u dhash, por ju me të mira tua, me të mira tona, si kur Zoti përdo me thonë, me të mira tona, orëp të mi, jeni qupesh. Jo, në vend se të duheni, me të mira tona u arë miqësut. Jo, me të mira tona në vend se të bashkoheni, ju u përqat e u ndat. Me të mira tona në vend se ju të ecni për para, na i keq përdor të mira tona, edhe të njëjtën kohë ish frydëzut për interesat e juve. Zoti nuk ne i ka dhonë të mirat e ti për interesat tona personale, por ne i ka dhonë për interesa madhore. Andaj Allahu Dhul Xhelal e ka ditë që njëri gabon, njëri rëshqet, njëri mashtrohet, njëri nuk ja qëllon. Njëri ju mundet mos me ja qëllu, edhe njëri mu e i mirë mundet shumë e gabu. E mirë, po Allahu Dhul Xhelal e kalon një derë, cilën atë derë nuk e mbyllë derin ditën e kiametit. E qatë derë na duhet ma shpesh me frekuentu. Edhe dinë e vlazën të dashën, islami shumë i gjonë, islami shumë i madhë. Në islam ka vend për tonë. Na shqiptartë asë një institucion të islamit nuk dina me respektu edhe me nëru ma mirë. E mja bo hizmetin ma mirë se sa sadakës. Këtë vlazën të une ka pështu sadaka. E sadaka e tyne për na pështën neve. E sadaka tona që na i bojna për hirtë Allahut,
janë sebep. Prandaj prejktimi mbëri thras bashk atë dhëtarët tonë dhe gjithë vëzret dhe motra tona që në rezidentë në Shqiprinë e tnike. Edhe apo në Shqiprit e tona, në Kosovë, në Macedonijë, në Luginë, në Shqiprije, kështu më radhë, amoni ju koftë jetë një sadoka. Se sadoka, Zotë e kalon sebep, sadokën, me zvoglu Allahu kaderën, edhe të jetë në ku, me në apështu Allahu prej në fatkecije të moshme që vijet si rezultat, ilëshimeve të una shumë serioze këtë drejtë. Prandaj, gjemati dashtun, na kemi rënë gjumë, edhe na jina të menu që kur mos kemi me pos problem. Një për problemet evidente, na munu me i njëru, na munu me jabur rafsh vetit, e me jabur rafsh një tjetrit, amo problemet jenë duke na trokit në dyrë të tona. Problemet na ka nërdhës ofër, sa që na duke me dolë për gjumi, duke me shpetu për këthetrave të kësoj pa gjumësie, totale, kësoj agonie, dhe shta thëmë, duke me shpetu për kësoj agonie. Andaj neve na duhet me u këthjel dhe mu zgju dhe me fitu një rizgjim, me fitu na betejen shpirtënor dhe emocionale kundrejt egove dhe kojtave tona që i kemi në zamra tona për të ndërtu lirin dhe për të ndërtu shtëtsin dhe të ardhmen e së ndritur dvenit ton. Ti edhe me lojë që me kon në sy ty në jetë dreq. Ti edhe me zotin me full në sy ty në kurën e kurës s'kime mujtë mu bo mik i ty në se ti i shpollon armik i ty në. Ata ty nuk dojnë. Zoti ka thonë ty nuk dojnë. O ti besimtarë, o ti shqiptarë, po ti marove mas tyne, po ti ja ke nisë edhe i leqi, dosë ma ti jetu i bosë si ta, po ti edhe bekin jetu i bosë si ta. Nuk komu dalim në shikim të parë, mi po papës për dojnë, apet kurthat për t'i vënojnë, apet nërkomzat për t'i qëndisin, a petë këmi ishe një ndu të apre, dëbjen, kime moj dijet për me të ro. Nuk dojnë, Zotë i ka thonë, ty nuk dojnë. Edhe titrën ku ka thonë, edhe një e ka thonë, a ju i dënjë ata. I që i dojnë, pa në e metë në lojnë për ta. Se na dëshmuajmë vepra tona, gjithë ditë na thirëmi në fëshlorin tonë. Më për vepra tona nuk koincidojnë me porosi që doni për fëshlorit tonë. Ja, ma në unë me rajt njëri tjetërin. Amo realiteti e dëshmonë të kundrëtën e asoj që na e pretendojmë dhe na e paracisim, e paracetëm. Prandaj, e lusë Allahum, të na udhëzënë, edhe të njëjtë në ku të jemi krenor ma atë që na ka shpollë Allahu. Allahu na ka shpollë për besimtarë. Allahu na ka shpollë për njerëz të mirë. Andaj, i lutëm Zotit, edhe Zatën kjo është kulturë e muslimonit, është kulturë e besimtarët, është kulturë e njeriu që pasën sunetin e Resulullahit. Nuk dëmë probleme. Nuk jemi të interesun për probleme. Dojnë ala me ngrit venin tënë. Ka kalu pjesa që ka kalu, dojnë ala me hopë një kapitull 3 të punëve të reja, angazhimeve të reja, mundësive të reja. Dojnë ala që ta fëmi tënë me ullëzun rrugën e Zotit, rrugën e së ardhës e ndritur, të bive dhe bijave tëna. Mirë po vlazën të dashën, ka plët që të interesu me na frenu në këtë punë. E mos t'ja bojmi na argotin atyne, në përmet demelisë tonë, smenujna për venin tonë, smenujna për fejnë tonë, smenujna për shtetin tonë, smenujna për të ardhmen e ndritur të bive dhe bijave tona. Pikrisht, nëse na bojmë na i mashtrim, nëse na nuk qëndrojmë i stoik për bolë stuhive të mëkateve tona, atëherë automatikisht na ja bojmë një hizmet, gjithve aty në cilën nuk e dojnë venin dhe të ardhmen e ndritur të popullit tonë. Ma dje dhe na, një pjesë e modhe, me 10 qindra mija, katunet bëshatisura,
Me gjithë këtë problematikë, mungesën të njerëzve tonë, shumica e trive dhe trejave tona, syti kanë përëndim me dole dhe me lëqu Kosovën, edhe kjo është një hyzmet, ko gjaj malë, i atyne cilët pëmunuën me në arrenu shtetësin tonë. Edhe kjo është. Andaj, edhe nëse ke bonjet me shku jashtë, edhe nëse ke bonjet me lëqu Kosovën, dije, i kohit je, edhe dije i dashur i vëlla, edhe e nderuara motër, sepse për cilën kjo porosim, në gjitha mekanizmat, dine prej kohit jeni, edhe dine se atë dhe u ka nevoj për ju, dëshmorë tonë, edhe ata kanë mujtë me shku me ikë, edhe na kena mujtë me ikë, edhe na kena mujtë me konsët me dyturë. Edhe pëllot këto familjarë që i kemi e si kanë dëshmuar të martirët e ve, kanë mujtë mi posë. Por në ku krize nuk e kanë shku, ose ka qenë e sinkronizume, 7-8 kanë ejtë, 2 kanë shku, për mi mojtë a 7-8, e me mojtë kauzën, e logistiken, e të gjitha këto mirësi, ka qenë e sinkronizume. E ju tash vlazni, shpinë më të mire ko, shumica dërmuse, këtu i kena, se sa atje ku jetujnë. Edhe na, qysh me paramendojmë na, kush gëzohet Kosova me kompa shqiptar? Po dijet kush e në ta që gëzohen. Në ka morë molli për fëmijë, vlo. Në ka morë molli për pleqë. Në ka morë molli për njerëz. Se shpija aprishet pa njerëz. Qyteti rënuhet pa njerëz. Katuni s'ko jeshi pa njerëz. Gjamia, që sa, e mire, modhe, nreshte, ka fillu me të modhe me mungu, jo ve në gjamin të eme, po krejt gjamia të ka jënë. Pse? Se s'ko njerëz. Nuk ka njerëz. E na vlazni duhet të arrujmë njerin. Për që ta na nuk lodhëm i pajtu njerëz, më pas më vro me zveki. Sepse vlafrosja është një element i cilë është duke e rreziku drejt për drejt stabilitetin e jetesës tonë në Kosovë. Një pjesë e madhe dhe në largu, pse halos kena mujtë mi pajtu. E disa tjerë, ka gjani numëri konsiderushëm, pretendojnë me dalje dhe kanë dalje, dojnë me dalje, jenë proces daljes, veç për shkak lakmis, a lakmija s'kej nuk ka. Ja, lakmija s'kej nuk ka. Nuk du mi më morë kohë ma shumë, veç nëse kur që s'ke mojt men për i meje, që të dy fjallë moj men. Vlerësu identitetin tënë që Zotit a ka dhuru. Vlerësu. Zotit ty dënë këtu me të po. Kjo shumë është më rëndësi, na me ditë që të porosi, se për çka e ka për qëllim Allahu, Azza wa Jall që për në bën apel, e për në bën rigje, hej, ku shina na, më në bën apel, edhe rigje Zotit, rëni bre qëtu, o rëni qëtu, unë e juve qëtu përdu mi ju po, kjo më këtë buët, au që unë kom, dhe qka ka këtu, dhe qka ka, e na hygjemi i këtom qyrin me ordë, a neve që ne ka marru Zotit pri loqit këti venit, na hygjemi me dalë. A pe merë një veqin të që nga nuk jena në regullë, o vlo. Zëti nga poftë hajrë, nga qoftë hajrën, e emrohëm ta me hajrë. Allahumma letësu. Falim dhe shumë vëmendje, qofshit bekum, e mos e leni vlozën pa prej kurban, se kejt kena mundësi, qysh për kena mundësi me gjithë porët me shmundete, e kena mundësi me qëfar do kërkeset të vlodit tënë, me plëtsu, edhe bërq me hije, veç kërkeset me abo, Zëti ka kërku një kurban 150, 160, 170 euro, 200 euro, të aso ti konsiliduhësh edhe me pronarën ati kurbanit, prej e kurbanën për hirtë Allahot. Bënë njëtë për hirtë Zotit. Edhe e këzën dikonin, po mbi gjitha e këzën Allahum. E këzën Allahum se e këngu Allahum. E këngu Allahum Gjellaluhu. Falim derit në vëmendje e qofi në faqe bërë. Këjtë qyteti ju në Mitrovicës është organizu për një vlo të unën i cilë është minatori trepsës edhe është me një smundje të leukimis e dojna me qitë postoqin me urdhën bashkësis islame vlozën që dojna me i dollë në dim edhe në për qytet kanë vendosë
pika të kërkesës për me dollë ndim shëndetit t'i vlotun, e ku amnin edhe i Petrit e kishe emrin, si kur Petrit i jun, e inshallah, Allahu e shëran, e mendoj që me qitë fushat që shmura vesh me organizatort, me emrë të Allahut, gjele gjelalu hu, pëjdolëm s'kej. Edhe pëjbojmë ato pare me quat vlo, e inshallah Zotit caktën shërim për të jara, bëllalimin. Shërimi ndurë të Allahut, mjekimi ndurë të insanit. E na të bojna punën tunë, e pjesa tjetër të poshtë ymer, vëlloj selen Zotit pa e shëru. Pra ndaj mos për të në lazisat keni mundësi, me bënë një sadok që Zotit mja u pështu e vlatë i juj, e familjarë të juj, prej soj smuje, edhe sadok për të vdekurit të uj. Petrit nuk për të me dollë të postoqia e që u fshit faqe bardhë. Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala men la nebije ba'da, inna Allahe wa melaiketahu ju sallun ala nebij, ja ju e ledhina amanu sallu alaihi u sallimu teslima. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kama sallajta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahima, innaka fil alemina hamidun mejid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kama barikta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahim, innaka fil alemina hamidun mejid. Thot Zoti me Kur'an, wala tehinu, wala tahzenu, wa antumul a'leuna in kuntum mu'minin. Mosu shetsohuni, mosu likshtohuni, këtu e nësëpruva vlazni, na du të qëndrujmë si besimtar, Zoti në një muft, e në selamet, Zoti gjithve në pas, ndur e na u dhëzoft, formë më njëre matë mirë të mëqme. Alban, thërë i kametin, e qofa që bardhë.